14 dollars that the piece and very OG Dorset. The kanye si përfaqe të uksor për edhe 650.000 metra katëror. Për sa i përket bazenit, që është pjesë projekti që do të lohet, ka një sipërfaqe për 67 hektarësh, por duke qenë se thar disa nga kalatat nuk janë pjesë e këtij projekti, sipërfaqja parashikuar e bazenit për thellim është 41.6 hektar. Presupozohet që bazeni të shkojë në anën e zonës rrethullimit të anijeve është 10 minus 10.5 metra. Zona rrethullimit të anijeve është projektuar të llohet në mënyrë që të lejojë rrethullimin e anijeve rrethullim diametri 350 metra. Gjatësia përgjithshme e kanalit është 6755 metra, ndërsa pjesa për të thelluar, që është pjesë e këtij projekti, është 5240 metra. Cili është qëllimi i këtij projekti? Në fund të fundit, qëllimi i projektit është sigurimi i qëndrueshmërisë navigacionale dhe operacionale të kanalit hyrjes dhe bazenit Portit Durrësit, si një nga asetet infrastrukturore më me vlerë në rritjen e trafikut detar dhe normalisht edhe gjenerimin e të ardhurave të portit. Ideja është që të mundësohet hyrja dhe përpunimin në portin e anijeve me kapacitete më të mëdha se sa ato që përpunon aktualisht dhe krijimin e kushteve domosdoshme për lundim të sigurt në kanalin hyrjes të portit. Nga analizat është parë që materiali që do dragohet nuk është i konsoliduar, ndaj zgjedhja më mirë e mënyrës dragimit së thellimit është ajo që quhet trailer suction hopper dragger, domethënë anije trailer thithse dhe transportuese edhe veçkakuse, cila nga kodë shkakon në vend mbetje ujore.